Televotimi i kësaj jave në Big Brother VIP Albania ka sjellë shumë reagime nga publiku dhe diskutime të shumta në rrjetet sociale. Këtë javë në nominim kanë qenë këta banorë: Artani, Edisa, Egi, Juela dhe Roger. Pas votimeve të shumta dhe sondazheve që po qarkullojnë online, duket se publiku ka dhënë sinjalet e para për eliminimin e radhës. Egi më e votuara për t'u larguar. Sipas sondazheve dhe reagimeve të publikut, Egi rezulton banorja më e votuar për t'u larguar, duke u renditur aktualisht si më e rrezikuara në këtë televotim. Për këtë arsye, pritet që Egi të jetë banorja që do të largohet nga shtëpia, megjithëse rezultati përfundimtar do të konfirmohet vetëm gjatë spektaklit. Publiku mbetet në pritje për të parë nëse rezultati zyrtar do të përputhet me tendencën e votimeve dhe komenteve në rrjet. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.